shkruan Sokolve Pushaj. Na u duk çudi se si komikët e fshatit tonë Ermal Mamaqi dhe Beskallaku kanë pasurim arramëndëse me prapavi kriminale. Krimi dhe pushteti janë unaza unike e qeverisë Rama. Pa hetim fare, pas syze në sy, SPA ka zbuluar 10 milion euro në bizneset e këtyre dy bete gjinjve. Në moment më erdhi të kërkoj në Google, cila është pasuria e Prince Filipit në kohën kur ai vdiq. Përgjigja më erdhi nga FBI-ja e gigantit informacionit. Në kohën kur ai vdiq, pasuria totale e Princit Filip ishte afër 30 milion dollar sipas Celebrity Net Worth. Meqë u hutova pak, thash, pse mos ti rikthejmë kujtesën edhe SPA dhe FBI son se u bëm gazi i botës. Ndërimi i jetës së lart madhërisë së tim mbretërore Princit Filip, dukës së Edimburgut në moshën 99 vjeçare, zgjoi interesin e pasurive që la pas. Si burri i mbretreshës, ai kishte të ardhurë vjetore nga granti sovran prej rreth 500 mijë dollar, por kur u largua nga jeta la pasuri më pak se një fëmijë ministri në Shqipëri. Pra me milionerët bejtë xhinj paska të drejtë spaku që nuk merret fare, pasi janë fukarënj para bashkëshortëve, fëmijëve, vëllezërve, motrave, dhëndurve, kunetërve të qeveritarëve dhe politikanëve tan. Qeveritarët dhe politikanët spaku nuk i ngacmon, por njërit që e lëshoi Edi Rama si parashut për të ngadelsuar shpejtësinë e vet drejt burgut, sapo ra në fushë Altin Dumanit, fshatarët i dolën me fusheta nga grupat e zjarrit dhe me qirinj në duar nisën t'i numërojnë milionat e dollarëve. Në orët e para lajmet janë të frikshme. Gruaja e Ilir Beqës, dhëndri e VIP-a të tjerë kanë vjedhur edhe BN. Vet Beqja ka grabitur edhe të vdekurit, ka futur me kokë në thes edhe kryeministrin e diplomat që nuk ndihen janë të gjalla të vdekur, ka urdhëruar spakun dhe mediat e mafias të hetojnë vetëm këto pjatancat e restorantit Gzona, por kurse si koncesionet e shëndetësisë ku është grupa e madhe që përpin edhe vet bablokun. Nëse e kalojmë një rresht pa folur edhe për fëmijët e tjerë të zyrtarëve të lartë, nuk u bënami, e marrim veten nesër, edhe pse presidenti Joe Biden harron ca rreshta e vetëm qeshura shkakton. Frika s'ka fytyrë sot, me syrin kokrr edhe këtej, më shumë se vjedhja e zyrtarëve. Na trem trimëria e vajzës së ministrit, një fëmijë pa emër, pa profesion e përvojë, me dy prind me rroga anemike për kohën, menaxhon biznes me xhiro ditore sa rroga vjetore e presidentit të SBA-ve. Dy fatura fiktive në një ditë, pra mbi 250.000 euro, siç deklaron spaku, nuk janë as gjysma e një xhiroje ditore. Në asnjë shkallë nuk po shkretojmë rinin ton, t'u themi pse jeni gjeni e fitoni kaq shumë. Pas sa shumëzimeve ku presidenti amerikan ka pag 400.000 dollar në vit, e vajza Ilir Beqës kaq i bën xhiro në një ditë në biznesin e saj. Na bëjnë xhiza jo vetëm syt, por edhe llogarit. Bilanci prej budallaj nuk na baraspeshon asgjë me realitetin e kohës, as me kohën që drejtësia apo diplomacia nuk dalin të tregojnë se ç'është kjo magji, që vajza e ministrit bën xhiro ditore në biznesin e saj sa rroga vjetore e presidentit të SBA-ve.